Tërmeti rënë në zonën e Durrësit ka shkaktuar drama të vërteta njerëzore në disa familje të varfra, jetesa të cilave edhe para tërmetit ka qenë rënduar. Me lekundit e ditës së parë, katër familje të zonës së Manzës kanë rezultuar më të goditurat. Njëra prej tyre, Barda Tuci, 80 vjeçë banuesin Manës, e ka gdhirë jashtë. Banesa saj e vjetër dhe rënuar ka psuar dëm edhe më të fortë nga lekundit e tërmetit. Po dora për jashtë më hika. Kishë më bë. Jashtë kam në një në mëram, natë kam në jashtë. Kjo shemë edhe shemë kjo, kam maru. Unë jem 80 vjeqë. Asë një sënë se kom ma shpirtit, asë një gjonë me që jem vetë. Pa shpi, pa ka të ndi, pa rëpë. Po nëqët e emergjensëve civili i kanë kërkuar që të braktisht shtëpinë rënuar, por ajo nuk ka pranuar, pasi nuk ka ku të fusë kokën. Edhe disa banesa të tjerë janë dëmtuar në këtë zonë, e cila është fare pranë epiqendrës së tërmetit. Altin Kurti me tre fëmijë të mitur ka mbetur në qiell të hapur. Shtabi i emergjensave civile në këtë zonë ka vetëtuar dëmbët, thot Fabian Kurti, shefi i emergjensave civile në Manës. Kur ra tërmeti, çuni i vogël me gjithë vajzën ishin duke lozur këtu sipër këtij krevati këtu. E pastaj për momentin nuk i dash hall, unë isha jashtë, pastaj ku mora vesh se fëmijët ishin brenda, u terrorizova fare, edhe gjumava me vrap sa mi cep mi tjetër, u përplasa e dy herë këtë derë. I tërhoqja është u zvarr, dhe se i nxorra jashtë aty, te kjo borri. E pare fare kemi marrë këtë Barda Tuci, se ne dim problemin e kësaj, edhe kemi arë vetëm për shëndetin e kësaj, i pare që kemi marrë unë ke kjo, në bashkë me këtë të emergjensët të njësisë tonë. Pastaj kemi dalë komplet në teren, kemi shku dhe kemi dy shtëpi që janë më problematike, kemi shku ku janë më problemet, kemi shku. Në këtë zonë lekundit të tërmetit vijojnë të jenë prezente disa herë në ditë dhe sipas seizmologëve, deri tani janë numëruar më shumë se 500 tërmetë të leta.